Pas vendimit të gjykatës kushtetuese që rrëzoi dekretin e presidentes Vjosa Osmani për shpërndarjen e kuvendit, shkrimtari dhe aktori Çun Lajçi reagoi me kritika të drejtë për drejta. Ai theksoi se veprimet e tilla nuk duhet të interpretohen si fitore dhe se përdorimi i pushtetit në këtë mënyrë dëmton besimin e qytetarëve ndaj institucioneve dhe drejtësisë. Lajçi shtoi se situata pasqyron pasojat morale dhe institucionale të vendimeve që prekin funksionimin normal të shtetit dhe transparencën e pushtetit, duke nënvizuar rëndësinë e respektimit të ligjit dhe të drejtësisë në ruajtjen e besimit qytetar, përcjell bota sot. Shkrimi i plot. Mos ofendoni, se do t'ju bllokoj. Jo, mos thirr për kuvend, thirr për shkarkimin tënd. Mos më thoni se po tallem me një zyrtare të lartë. Jo. Unë po tallem me veten teme, me dashnin teme ndaj shtetit tem, sepse Kosova del mirë vetëm kur duket mirë presidentja, e presidentja, kokorrosh, ec rrugëve të shtetit tu e buzëqesh e tu e fol popullorçe. S'po dun me mba presidente. Jo, mos me akuzoni për tallje, se unë po tallem veç mbasi ajo e talli veten, pasi e përdhosi ligjin që duhej me mbrojt, e për ligji shkeljen, e la parlamentin paza, e mbi të gjitha u zgërdhy. Kur ma e lumtun s'kam qënë. Mos porrej, e kush është ma i rrezikshëm se ai që gabon e gëzohet me gabimin e vet. Unë e kam dasht aq shumë sa kam shkrue dikur. Kam dasht me qeni juaj, e nimfat rreth teje nuk më kanë lënë, dhe më kanë përqesh, më kanë sha, më kanë ba armik, jo ata që i kam kritikuar, por ata që i kanë duar trokit. Sot nuk po them asgjë të keqe, veç po i drejtohem kushtetutës. Si ka mundësi që shkelja, nëse ashtë shkelje, të kaloj si fitore, e kush i përgjigjet kësaj nëse jo drejtësia? Nuk është tallje, ashtë zhgënjim. Po, kam menduar se ashtë e mirë, por tash nuk mendoj më. Ashtë e drejta ime me menduar siç ma thot mendja mua, dhe nuk ju lejoj të me fyeni.